Për herë të parë ka zgjedhur që publikisht të lëshoj paralajmërime të forta për grupet kriminale që veprojnë në Shqipëri. Ministri i Brendshëm Fatmir Xhafaj tha se policia e shtetit do t'u anëzi jetën kriminalëve të cilët janë identifikuar dhe po punohet për t'i vendosur përpara drejtësisë. Një operacion të posaçëm të quajtur operacioni Forca e Ligjit është i fokusuar pikrisht te goditja e këtyre grupeve kriminale, cilat cënojnë sigurinë, rendin, cënojnë ekonominë, cënojnë jetën e përditshme, cënojnë dhe imazhin e vendit. Dhe unë duhet ju them sot që ka qenë dhe është një operacion i suksesshëm. Brenda pak muajve ne kemi arritur të skedojmë të gjitha grupet kriminale që veprojnë në territorin e Republikës Shqipërisë apo ushtrojnë veprimtarinë e tyre edhe jashtë vendit në bashkëpunim edhe me grupet tjera kriminale. Dhe jo vetëm kemi evidentuar se cilat janë këto grupe kriminale, po në bashkëpunim dhe në ndrejtimin e prokurorisë, prokurorisë së rrethave gjyqësore dhe prokurorisë së krimeve të rënda, kemi mundur të godasim një pjesë të rëndësishme të këtyre grupeve kriminale. Jemi ende në fillimin e këtij operacioni, janë vetëm 3-4 muaj dhe ne kemi goditur 7 grupe të tilla kriminale me rreth 100 persona të arrestuar, drejtues apo antar të këtyre grupeve kriminale. Ne besojmë fort dhe jemi shumë të angazhuar, shumë të përkushtuar. Policia e shtetit përmes strukturave të posaçme, task force speciale qendrore dhe task force rajonale të dedikuara për luftën kundër krimit të organizuar të ngritura në çdo qark, janë duke punuar për t'i ndëshkuar këto grupe kriminale, për t'i vënë përpara përgjegjësisë dhe forcës së ligjit. Ata personalisht, por njëkohësisht edhe asetet kriminale të krijuara prej tyre nga kjo veprimtari kriminale. Shteti është shumë i fortë se çdo lloj kriminali. Ata për secilin nga këta duhet të jetë shumë e qartë që policia do t'u anëzi jetën në mënyrë që veprimtaria e tyre kriminale të mund të përballet me drejtësi. Veprimtaria e tyre kriminale të ndëshkohet në formën e saj më të ashpër, sepse krijojnë shqetësime për sigurinë, për rendin, për jetën e qytetarëve, për ekonominë, për pasurinë. Dhe këtu ne jemi në një betejë pa kompromis. Dhe jemi të vendosur për të shkuar deri në fund, me çfarë do lloj sakrifice kësaj përballi. Sepse jemi të bindur, thjesht se jemi duke bërë detyrën. Deklaratat ministri Brendshëm i bëri gjatë aktivitetit Forumi Qytetar për Sigurinë Publike.